Unë shumë dua të blej patika të reja, gjinse të reja, bluze të ndryshme, të modeleve më të reja, të shkoj në për kafeteri, të pi koktele të ndryshme, të knaqem, të valzoj, të bëj tretmane të rregullta për flokët, të bëj manikyr, pedikyr e shumë gjëra tjera. Dhe të gjitha këtë e bëra me shumë sukses, që kur në internet e vodha identitetin e një personi dhe mjetet e ti financiare i hodha në llogarinë time. Не можеш да се скриеш за туѓиот идентитет кога крадеш преку интернет. На крајот сепак ти ќе бидеш фатен.